Fondet që Bashkimi Evropian i jep Shqipërisë tashmë do të vetë menaxhohet nga qeveria, e cila është akredituar për këtë detyrë pas auditimit që është bërë nga Bashkimi Evropian. Në një konferencë të përbashkët, ministri i Integrimit Kljajta Gjosha e ministri i Financave Shkëlqim Cani kanë përshëndetur këtë vendim të Komisionit Evropian. Gjithçka u bë mundur pas nënshkrimit të vendimit përkatës nga Komisioni Evropian, ku Shqipërisë i jepet e drejta e menaxhimit të këtyre fondeve në mënyrë të pavarur, duke konfirmuar kështu besimin e plot që Brukseli i jep sërish qeverisë shqiptare. Fillimisht, kjo praktik do të testohet me disa projekte në programin IPA 2013. Kreu i financave të shtetit, ministri Cani, u shpreh se kjo arritje vjen pas auditimit të Bashkimit Evropian dhe se qeveria shqiptare do të krijojë struktura përkatëse për menaxhimin e këtyre fondeve. Akreditim do të thotë certifikim kapacitetesh. Akreditim do të thotë më shumë fonde, do të thotë më shumë vende pune, më shumë të ardhura, sepse BE-ja na jep më shumë besim të njeh profesionalizmin e strukturave tona menaxhuese. Pasi akreditimi vjen pas një auditimi të strukturave shqiptare nga autoritetet e Komisionit Evropian, angazhimi i qeverisë shqiptare ka konsistuar gjithashtu në krijimin e strukturave profesionale përkatëse në çdo ministri dhe në përgatitjen e tyre për menaxhimin e këtyre fondeve. Fondet që do të vetë menaxhohen janë fondet IPA, të njohura ndryshe si instrumentat e ndihmës për para antarësimin. Ky vendim i jep besim qeverisë shqiptare që të vetë menaxhojë fondet e Bashkimit Evropian.